Quhesh burrë sot nga një femër, çfarë duhet të kesh? Tre kritere. Tre kritere? Po. Tani perceptimi i logjikës time prit tashi. Tre kriteret janë që ajo du, ai duhet të punojë, sigurojë të ardhmen e familjes, sigurojë jetën e gruas, jo të bredhi hum hu e drum drum me femra të huaja, se tashi gruaja të lë, se thotë ça ka më shumë ky se Ajo mua. tjetra. Ha. Ha. Dale vlla. Këto janë thua ti? Po. Këto janë botën tate. E sheh që jeni një botë paralele? E sheh. Po Ta kam s'është unë fajin puna ty. në botën time ore vlla, janë shumë gjëra. Po s'është pjesë e realitetit kjo që the Po pra. është Është në botën tate. Bota Jo. jote është shumë larg. Jo re si që ka shumë larg se po na bëke si këto alelyt, ti tralelyt. Po më na thu ti ku fitke ku është trurin. është në realitet kjo që po thu ti? Po është në realitet. Du seksi pastaj, ça do? Ah, bravo, ha. Edhe seksi. Po ha goja lart, do haje goja poshtë, o Ah, shoku. të lumsha A mi. vdeksh vëndja rabila, ra, o të Dole. dreq.